Jemi rikthyer sërish në transmetim të Drejt për Drejt. Jemi duke diskutuar pikërisht për 7 kandidatët. Kush është kryepërkurori i ri? Është pyetja përpara se të kalojmë sërish tek edhe ajo që çfarë propozon opozita. Arsen, nëse kishe diçka për sa i përket pasurive, se aty besoi kurioz dhe vet apo jo? Nuk bëjmë pjesë më të pasurit të sistemit akuzës. Ka më të pasur se ka shumë më të pasur se sa këta. Këta bëjmë pjesë tek persona të cilët janë pak më pak e pasura. Po. Që mos ta paraqyjojmë procesin. Nuk e di, nuk mund ta them, sepse duhet parë sa është pasuria për pestimi bashkëshortore këto, sepse ndoshta nuk janë gjitha viteve aty. Ta. Por mund të jetë e vërtetë që në këtë klasifikim është më pak e pasura. Por këto janë vetëm çfarë janë deklaruar. Problemi është gjithmonë në Shqipëri me të padeklaruara, që do duhet kalonte një kontroll tjetër. Por dhe me këto deklaruar, shikojmë se sa do kenë peshën e tyre tek renditja që do bëj kuvendi se pikëzim spaska, po do bëj renditje. Dhe unë do doja të pagën pyesja, ose deputetet kenë mundësi të pyesin, që sepse nuk është vetëm kjo kosto për blerje për çirt apartamente, gjithë këta kanë marrë kredi nga qeveria, po nga Endi Kombëtar i Banesave, si të pastre, dhe na dalin me 5-6 shtëpi. Ligjërisht këta duhet ta kthejnë kredin që kanë marrë nëse dalin pastaj me 5-6 shtëpi, sepse ligji për Endin e Banesave këtë ka kur jep pastre. Pastë ka qenë ligji në fuqi në kohën që kanë marrë. Por ka edhe një gjë tjetër. Këto 15 vjet, paktën se këta që kanë konkuruar këtu 15 vjet i kanë eksperiencë sistemin akuzës. Po po. 15 vjet. Po kanë jetu, s'kan jetu, kanë bërë pushime jashtë, kanë bërë pushime jashtë, ku i kanë fëmijët, ku studiojnë, ku si studiojnë. Dhe kam përshtypjen që pasuria është çik më e madhe se sa kjo. Nëse do mendimin tim, po, nga 7 do të përfundojnë parlament vetëm 3, mes tyre 40. Jo, 3, ky s'është mendim, kjo dihet, kështu që. Jo, edhe nuk dihet sepse sipas deputetes mund të shkojnë të 7, se deputetja thotë nuk ka kushtozim. Nuk po ja jap dot. Unë di them që nga 7 do të shkojnë 3. Ne nuk e di sa nga këta 7. Rregullore përcakton që do të jetë kriteret formale dhe ligjore. Nga këta 7 do të shkojnë parlament 3. Do të jenë 2 zotëri dhe një zotëri. Dhe do të fitojë një zotëri. Kush është ai zotëri? Na i thuaj tani, megjithëse mos na i bëhet ti enig, nëse ke çfarë informacioni ke. Të paktën nëse s'do të ndryshoj asgjë, nëse s'do të ndryshoj asgjë, më të kuotuarit janë Ferdinand Elezi, zonja Arta Marku dhe Besnik Muçi. Gara më e fortë është ndërmjet Elezit dhe Muçit. Po. Nëse nuk do të ndryshoj asgjë, mund të fitoj njëri nga këto dy. Nëse do të ndryshoj diçka, fituese është zonja Marku, po. Jo, pas keni marrë vendimin. Jo, se keni marrë, e ka marrë, ajo që ka luhet. Kjo është regjistruar, e di që kur të vendosin do të themi ja ku e ke. Po ju e dini këtë gjë dhe se dim ne që jemi antarë të komisionit. Jo, ju e dini se ju e dini dhe pse ka shtatë. Jo, e dini shumë mirë. Dëgjonim kandidatët, bënim pyetje. Po e dini shumë mirë, se për atyre që garojnë aty, ka për atyre që kanë ngarë dhe pse nuk i plotësojnë kushtet. Të paktën, jo, më shumë serioze kjo, që parlamentit do t'i shkojnë 3, këtë e din gjithë. Ja, Denisi thotë unë e di. Jo, 3 është short lista, më ka po në deputeti i Partisë Socialiste. Po, ndërsa deputeti i Partisë Socialiste, këtë thotë unë se di. Ka 3 emra. Ju po flisni së bashku. Jo, s'po flasim së bashku, po flasim çka është të bitë teren. Tani, unë po ju them, ju do t'i qoni parlamentit 3 emra, ju do t'i qoni parlamentit 3 emra, dhe ndërmjet këtyre të 7 më të kuotuarit janë Ferdinand Elezi, Besnik Muçi dhe Arta Marku. Mirë, ky është bazë të yt, le ta quaj. Jo, s'është bazë, është sepse besoj se nëse është ky. Në fakt ka të drejtë se këtu vetëm çështje bazash është, asgjë s'është rregulluar. Nëse është rregulluar asgjë. Pra për çfarë diskutojmë ne? Për një gjë që s'është rregulluar. Nëse ju pra ne dimë se sa të shkojnë 3 7 2 1. Ka separim veten drejt në fjalës, çdo kush ka drejtë ta shprehë atë që gjykon, nisur apo jo nga informacionet sakta apo jo. Mua më takon të jem e përgjegjshme, sepse jam antare e komisionit. Ne jemi shumë përgjegjshëm në këtë që themi. Kjo është përgjegjësi maksimale. Nga këto 7 që garojnë këtu, më shumë se gjysma nuk e plotësojnë kushtet. Po kishe sot pyetje përgjigje, i kishe sot nuk e plotësojnë kushtet. Ke magjistraturë jo, ke doktoraturë jo. E ka thonë zoti Manja, një ndër kushtet është o magjistratura o doktoratura. Një pyetje interesante, ata që ishin në proces doktorature, skualifikohen apo quhen? Ata nuk i plotësojnë. Po sigurisht ngelja në fund fare. Nuk e plotësojnë. Fakti që jenë në proces doktorature, sepse duhem ta të kuptojmë. Prandaj është zonja. Në proces doktorature nuk quhet që ke gradën shkencore, dhe nëse kriteri është që duhet të jenë ose prokuror me magjistraturë ose me vjetërsi të njëjtë, po të kenë një gradë shkencore. Nëse kanë një gradë tjetër shkencore, por janë në studime doktoraturë në proces dhe se kanë marrë akoma, nuk konsiderohet që është grada doktoraturës, nuk konsiderohet se je doktorant, se je kandidat. Por duhet të them një gjë.
nuk dua fare t'ju paragjykoj në këtë që thoni, ndoshta ju keni drejt, por ajo që dua t'ju them unë, dhe sepse mbaj përgjegjësi për këtë që ju them, është sepse ne na intereson gara, na intereson procesi, na intereson procedura. Nuk kemi ndonjë preferencë për emër individi apo individeje nga ato që dëgjuam sot. Ne na intereson rradh parë dhe prandaj si u them dot 3 7 2 apo 1, sepse ne duhet dim sa nga këta plotësojnë këto kriteret formale ligjore. Çfarë gjykimi kemi ne mbas informacionit që na vin nga organet? Ne kemi pajo civile këtyre. Patjetër i kemi pasur sot, madje unë kam vetë, sepse po, siç dola nga mbledhja. Ti për atyre që nuk i plotësojnë 15 vjet, kaq. Nuk po ishte kaq e thjeshtë, sa thoni juve? Po thjesht është brenda javës do mbyllni. Brenda javës do mbyllni. Që ditën që e vendos. Ligjërisht do ta mbyllni brenda javës. Si dëgjonim fare? E vendosnim, ja çonim seancën se voton, e votonim nesër. Ligjërisht ju duhet ta mbyllni brenda javës. Do bëni propagandë ato që ju e keni qejf shumë, propagandë ku do shkoni? Ne donim që të bëni një seancë, do frisni ato, do bëni të rëndë. Jo, atë kanë detyrim ligjor ata të frisin. Sepse me radhë zonja, zonja çon ti ato pas zonja vetë. Do të dalë nga vetja. Okej, ju lutem me radhë sepse pas një herë pastaj zonja. Ne donim bënim këtë proces transparent, që siçi dëgjuam ne sot kandidatët, përveç se kemi detyrim ligjor. Siç dëgjuam ne sot kandidatët, ti dëgjonte dhe publiku dhe të kuptonte kush ishin ata që garonin. Dhe për mendimin tim, është shumë mirë që ne nuk po zbatojmë direkt në 109, se e kishim caktuar më një herë me 71 vota, kishim të shumë në seancë, askush nuk mund ta kundërshtonte se të njëjtën gjë thot ligji. Po. Por është gjë shumë e mirë që ne e bëm këtë procedurë, pikërisht që publiku të ketë sa më shumë informacion për çfarë po ndodh, kush janë ata që po i vijnë përballë, çfarë përfaqësojnë dhe çfarë përgjegjësish kanë ata. Sepse nëse do ishte bërë kjo procedurë, askush nuk do e kuptonte gjën minimale që këta kandidatët që po kandidojnë kanë këto 3-4 kompetenca që u ka shumë. Dhe nuk kanë. Ta nuk është e vinë rrugë, ta ty ja me publikun janë ta. Publiku që prokurori përgjithshëm bën gjithçka. Prokurori kryet të rënda, hetojnë prokurori përgjithshëm. Zonja, zonja Çupi. Unë flas për publikun e gjerë. Zonja Çupi, pyetja. Sepse mund ta njohë Shkodra atë zonjën që qen nga Shkodra, po nuk e njeh Shqipëria dhe prokurori përgjithshëm. Nuk ka lidhje vetëm me një qytet. Ka lidhje, po sigurisht. Jo, sot s'ka, sot s'ka me asnjë kancelar, sot është kancelar. Sot është thjesht drejtues të zyrës. Pyetja për mua është kjo, çfarë zgjidhje jepni ju, sepse që Adriatic Lalla nuk është më i përshtatshëm, besoj nuk po flasim për palët, po le të themi, le të marrim atë që ne e quajmë si artikulimin e Partisë Demokratike, nuk e keni dëgjuar në asnjë gojë të kemi dy misione të nderuara që thonë që zotrisi i ka përfunduar, jo, zoti Basha e tha sot. Tha letëriz, le të vazhdojnë detyrë sa të zgjidhet nga KLP-ja prokurori i ri. Kjo është çështje procedurale, pra themi, për të qëndruar korrekt atë çfarë thot kushtetuta. Çfarë propozoni? Në sens ka thënë zoti Bashë. Nuk ka thënë që ne duam Adriatic Lallën. Ne nuk kemi fare asnjë me emra kur këta që i kanë ftuar vet nuk kanë emra. Ç'pun kemi ne me emra? Ne themi dhe kjo është çështje e moralit. Kjo është çështje e përgjithshme, atë çfarë një jurist duhet artikulojmë. Të zbatohet nën për nën parimi kushtetues. Po çfarë propozoni? Si konkretisht? Ja, un po e pyes si qytetar. Si do ta zgjidhni ngërçin? Hajde tulemi. Gjëja që të shkon drejt. Se ju keni propozuar mos gabojë ndryshim kushtetues. Nëse ka një ngërç, po sigurisht për atë do e thoja. Nëse ka një ngërç kushtetues, hajde të ndryshojmë kushtetutën. Nuk është e parashikuar, shumë gabim që s'është e parashikuar. Dhe hajde të ndryshojmë kushtetutën. Jo, është e parashikuar, por s'ka jurist nga shoqëria civile, s'është e përcaktuar. Pra, kjo që më fal, mund bëj një pyetje. Po doja, nuk ka till antar të shoqërisë civile? Se shumë e çuditshme kjo. Se ju keni akuzuar po thënë që nuk çon, nuk bën dhe pse shoqëria civile është jashtë? PD-s ka. Shoqëria civile, shoqëria civile, po kjo është ne që kemi akuzuar PS-ja. Sepse në si është mundur thoni ju që ka kaq shoqata, shoqëri dhe nuk gjendet një antar këtu? Disa shoqata, emrat të cilëve kanë qenë përkrahas Partisë Socialiste. Kjo është ideja që themi ne që këto shoqëri civile po pengojnë. Po shoqëri civile të opozitës nuk ka për antar KLP? Po sigurisht që opozita s'ka shoqëri civile të. Po s'ka shoqëri civile. Ajo çfarë është përcaktuar, shoqëria civile ka dërguar disa herë kandidatura, kandidaturat janë kthyer disa herë në djenin time, mbasi është kontrolluar figura, janë rishpallur disa herë nga parlamenti, që dhe kjo është e paligjshme. Nuk të thot në asnjë nen, as kushtetuta, as dispozitat kalimtare, që ti do ta shpallësh disa herë vendin në bosh të KLP-s. Duhet përcaktohet dhe kjo, duhet ishte detajuar mirë. Si nëse vinë tre veta? Atë këtu. Për çdo gjë do të përcaktohet ligji. Po si do ta bëjmë mendjen tonë? Po nëse vazhdoni kështu. Po sigurisht pra. Po sigurisht vazhdoni. Po çfarë do vazhdoni? Çfarë do vazhdoni ne tjetër? Ne po kërkojmë zbatimin e kushtetutës. Po kjo është. Po sigurisht ta bëjmë siç kemi ne dëshirë. Edhe një herë, çfarë zgjidhje juridike propozoni? Se të thoni respektojmë kushtetutën formale. Plotësimin e ngërçit juridik me
ndryshime ligjore dhe përcaktime të sakta kushtetuese. Në këtë situatë, çfarë ndryshimesh do ishin nevojshme? Sigurisht të bie dakord politika, të ulen specialistët, të ndryshojnë kushtetuesit, të përcaktojnë qartë të pjesë të politika, të gjithë kushtin që të bëjmë çdo gjë të kushtetuese. Sigurisht, po kjo prokurori përkohshëm që mos hapen më debate dhe mos sjellin ngjarje politike vazhdimisht. Derisa do të KLP-ja të bëjë zoti Llalla që do emërohet nga KLP-ja. Ndryshimi kushtetues pa marrëveshje politike? Ndryshimi kushtetues kërkon 92 vota. Po marrëveshje politike. Kërkon atë që Rama i thot Bashës, hajde ulemi. Po ku? Jo, ai thot hajde ulemi të zgjedhim 187. Nuk thot hajde ulemi ndryshim kushtetutën. Më thuaj e ka thënë? Jo, ai këtë nuk e ka thënë, po ka thënë hajde ulemi. Hajde ulemi zgjedhim nga 187. Dhe kush kushti PD-s do të ndryshojë kushtetutën? Po sigurisht, sepse mbi marrëveshjen politike ka moralin kushtetues, moralin juridik. Pra që kemi një komision ligje, ne kemi specialistë, ne kemi një grupin të ministrat të drejtësia. Arsen, lutem, problemi më i madh që ka opozita aktualisht është edhe faktori ndërkombëtar. Unë nuk besoj shumë as tek PS, as tek PD, por faktori ndërkombëtar është determinues në këtë situatë. Ata thonë që procesi është ky dhe e kanë iniciuar ata procesin. Tashmë këto deklarata që unë besoj ke ju, por besoj ke faktori ndërkombëtar, besoj edhe Klodi bie dakord me mua që ne jemi deputet të këtij kuvendi. Po mirë, tani kemi besimin. Ne duhet besojmë ke kjo kushtetuta që ne miratojmë dhe zbatojmë për ditë. Po ju keni ndryshuar që ne kushtetutën sa keni dashur. Keni shkenur sa herë keni dashur ju dhe Partia Socialiste. Është ndryshuar me vota, është miratuar me vota, ndryshimet e fundit janë me 140 vota. Pse sot duhet emërohet prokurori në zbatim se kushtetute? Po bashkë edhe prapë keni bë gabim, se kështu po na del. Kështu po na del. Se është i bit duhet me ndryshu prapë. Më fal. Çfarë do të bëni ndryshoj kushtetuta se cënohen për një kushtetuese. Kushtetuta është më një herë që të flasim të gjithë me radhë, po. Jo, vazhdo. Pra, nëse ne do të diskutonim, pra ka një pra për ju nuk është problem kjo ky kundërshtim i fortë i SBA-s dhe IBA-s ndaj jush? Ne kemi një shqetësim, zbatimin e neneve të kushtetutës motamo, siç e thot kushtetuta. Mbas ezaurohen dispozitat kushtetuese, atëherë fillojmë zbatojmë aktet në zbatim të kushtetutës, që janë ligjet e cilësuara, apo ligjet e thjeshta, apo vendimet e qeverisë, apo vendimet e komisionit të ligjeve tashmë. Zonja Bushka, a ka përgjegjësi majoranca për mosplotësimin e KLP-s? Se është kjo çështje e shpërdorim detyrë, ose përderisa nuk po mblidhen këto institucione prej kaq kohësh. Kush e ka përgjegjësinë për këtë? Nuk ka përgjegjësi majoranca për mosplotësimin e kandidaturave nga Këshilli i Lartë, nga Shoqëria Civile për Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Mbas ligjit, kandidatët nga Shoqëria Civile janë të lirë të kandidojnë pranë avokatit popullit, plotësojnë kriteret, plotësojnë dokumentat, paraqesin atje shprehjet e tyre të interesit. Dhe është po një komision ad hoc i përbërë nga anëtarët të Shoqërisë Civile që bëjnë një filtr të kritereve formale procedurale. Se s'ka ndodhur deri tani? Ka ndodhur. Por kandidaturat e paraqitura ose janë skualifikuara ose s'kanë qenë të mjaftueshme se duhet të jetë për një kandidat 3 kandidatura, pra për një post 3 kandidatura. Në këtë procesin e fundit, me sa jam informuar... Ju lutem, se ne të ndërhyj pak këtu, mbaj mend, për shkakun, përfaqësuesja e prokurorisë ishte tek pull, zonja Rovena Gashi. Dhe atëherë kishte nevojë për disa kandidatura, por u pranua vetëm ajo që erdhi. Jo, po mos pyesni për Këshillin e Lartë të Prokurorisë kandidaturat që vinë nga Shoqëria Civile. Po, sigurisht, e mora si shembull. Shoqëria Civile ka rregullat e veta se si merr pjesë në Këshillin e Lartë të Prokurorisë, ku kandidojnë, kush është organi ku paraqiten kërkesat dhe sipas ligjit thuhet për një post që duhet të jetë pjesë e shoqërisë civile, duhet të paktën kuvendi ti përcillen nga ky komision i ad hoc 3 kandidatura. Përndryshe nuk plotësohet kriteri ligjor i procedurës që është parashikuar në ligj. Po. Me sa jam informuar, pjesa e kandidaturave të shoqërisë civile tashmë është diskutim, dje në faqen e avokatit popullit, kam parë një informacion dhe proces verbalin e vlerësimit të kritereve, ju mund ta shihni dhe kishte më shumë se 5 kandidatura në qësë zgaboj, dhe kam përshtypjen që u plotësua edhe nëmri kandidaturave në qësë e kam plotësuar kriteret, por gjithsesi do të kalojnë prapë në procedurën e vlerësimit të kriterëve formale, ligjore, nga kuvendi, më pas janë kandidaturat nga organ, nga prokuroria, nga akademia, nga avokatia. Më mirë pristit kalonin të procedura, se këto. Dhurata, këtu duhet të themi një gjë. Ka një shqetësim. Majoranca ndjen përgjegjësi, ja dhe mbyll. Majoranca ndjen përgjegjësi që prokurori duhet zëvendësohet. Po pse nuk ndjehet këtë përgjegjësi në muaj për të zëvendësuar këtë që po thoni, sepse pikërisht tashmë, pas kanë
që kanë rrjeshtuar 5 kandidatura, thonë jo, disa kandidatura. Pra, a do ishte më fair, më e rregullt, më ligjore, më kushtetuese që të ndiqnit këtë procedurë, emrimin dhe konstituimin e KLP-s, emrimin dhe tërheqjen përthithjen e kandidaturave për shoqërinë civile, sesa të bënin një debat politik në shkelet kushtetutës për të shëmtuar prokurorin. Kjo që është shumë e thjeshtë. Hajde pezulojni prokurorin. Faqen e avokatit. Shoqëria civile po. E kuptova ku e ke logjikën, do të kthej përgjigje. Në faqen e avokatit popullit po ju them që lexova informacionin që ka pas kandidatura nga shoqëria civile. Mos harro që se ti ke qenë në legislaturën e kaluar, unë s'kam qenë. Ka një filtr, edhe ata. Për të vlerësuar, për të kaluar dhe ajo do të marrë kohë. Ka pasur disa. Sot jemi para një fakti të tillë. Prokurorët e përgjithshëm në detyrë kanë mbaruar mandatin. Sipas doktrinës së tetë di shumë mirë, sipas praktikës konsoliduar gjykatës kushtetuese. Kur titullari të një institucioni i mbaron mandatet dhe ligji nuk shprehet që ai të rinë detyrë derisa të vijë zëvendësuesi, ai mandat është i boshatisur, është vakant. Ne sot zyrën e prokurorit të përgjithshëm derisa të krijohet KLP-ja qoftë për një muaj nuk e lëmë dot bosh. Se është përgjegjësi për kuvendin dhe ne shkelim ligjit nëse nuk zbatojmë këtë nenin, këtë dispozitën kalendare të ligjit për organizimin dhe funksionimin e prokurorit. Nuk mund të jetë zyrën prokurorit përgjithshëm, Sallalla nuk mund të marrë asnjë vendim të detyrës në sajtë ligjit. Firmoze ka firmoz. Firmoze sepse nuk ka firmoze ka firmoz. Është ndërshtim e ligjit. Po jo. Nuk ka vendimmarrje në statimin të. Gara procedura. Nuk ka asnjë vendimmarrje në gjykimin tim. Statimin e mbarimit mandat gjykimin tim. Po. Nëse duhet një përgjim, kjo i cili cënon një hetim ose plotson një hetim. Ati që i ka mbaruar mandati. Ka bu gabim vallë që ka firmoz përgjimin. Këto 40 tetor ose këto 72 orë. Unë si juriste mendoj që është gabim. Për aq kohë. Mi kush do i firmosi? Në ligj nuk parashikohet çdo. Ai mundet. Kush do i firmosi se zëvendës nuk ka? Zëvendës nuk ka. Po prandaj pra duhet bërë kjo procedurë që nisëm një orë më parë në mënyrë që të vëmë prokurorin e përgjithshëm përkohshëm dhe pikërisht vetëm për këtë situatë që ne jemi sot është parashikuar ky nen zotëri. Pikërisht për këtë ngërç, po të ishte, për çfarë do ishte ky nen 109? Po më thoni, kur do ta zbatonim këtë dispozitën kalimtare? Vetëm në rastin ku jemi sot. Po kur keni një pas kaq mirë, sepse keni zgjidhur me poshtë. Zonë po bëhet sepse duhet të konsiderohet mandati i boshatisur vakant, duhet të mbaroj. Jo, aty mund të mbaronte mandatet vetë 2 ditë. Duhet prokurori i përgjithshëm. Vetëm se është në proces vetëm. Sot jeni në ditët më të vështira. Ne duhet ai prokurori i përgjithshëm. Po e zbatoni ju ligjet. Po ju themi si ta zgjidhim linjë llallën në detyrë. Ligji për llallën thotë që i mbaron në ditën e fundit të mandatit të mbaron drejt me qytetarëve. Juve ju duhet prokurori i përgjithshëm. Ishte shumë i lumtur që prokurori i ri, kushdo qoftë, cili do dalim me votat e parlamentit, kishte kaluar vetingun. Ky që është, ta kishte mbaruar vetingun, ta kuptonin. Ta kuptonin se dhe do ta kaloj pa diskutim vetingun. Zonja Bushka, sa nuk e kalon vetingun, do të kalosh përsëri në zgjedhjen e një prokurori të ri të përgjithshëm. Po ja do ta shikojmë se si do përgjigjen për pasurinë. Nuk kam më, nuk kam më me këtë pyetje përgjigje, nuk kam më me këtë shtat, nuk kam më pyetje përgjigje. Nuk na intereson individi, ta thash edhe një herë, ne nuk na intereson individi, ne na intereson procesi. Jo, ne intereson si kam bolë këta. Tani, ky individ, nëse nga procesi i publik nga qega korrupsion, korrupsion, korrupsion. Prandaj do të them që nuk më intereson nëse ai person apo ajo persona nuk do dali në rregull nga procesi i vetingut, nuk më intereson fare. Edhe pse do të ndrojë një prokuror përgjithshëm. Ju më intereson mjafton që edhe pse do të ndrojë një muaj sipas ligjit të përgjithshëm të jetë ekzekutiv. Po, një sekondë. Në mënyrë të përshpejtuar me përparësi. Kështu që sot organizohet pra ditën që do marrin, ditën që do marrin vendimin që ky është personi që e mrua, duhet patjetër ta shohin më përparësi trajtimin e personit apo të personave sipas dispozitave të ligjit. Atributet e merrin, merrin atributet e vetëm. Kush po e marr? Ne po themi do të drejtësi. Duhet patjetër, duhet patjetër, po çfarë? Po i din ata. I din ata, i din ata për çfarë them unë çfarë thua ti? Po s'është pras. Po pa lidhje pra po flet. Po flasi që tjetër, ti thu po merr atributet e vetingut. Po flet. Unë them organet e vetingut, do ta them shumë qartë. Në momentin kur kandidati do t'i detyrosh ti të bëj vetingun. Do ta bëj me përparësi vetingun. Kush siç është bërë për të gjitha kandidaturat? Me përparësi kush ai? Më fal, ja jep urdhra që hyn për KLG. Do të shih me përparësi pa përparësi ata. Ata janë pavarur. Më fal, ata që kandidojnë nga avokatia. Ata janë me përparësi. Nga prokuror, nga akademia. Ata nuk janë vetuar se janë subjekte vetingu, ama kur kandidojnë dhe shortlistohen, organet e vetingut me përparësi dhe organet e përcaktuara me ligj bëjnë vetingun për ta.
E njëta gjë do të ndodhi. Për sa koligji, ky neni, se mos ta bëjnë pjesëtarë kalendarë, se mos ta bëjnë duhet të jenë vetuar. Dhe të jepni, të jepni publikut një prokuror. Ja ku po ta them me përgjithësi plot, ne jemi shumë më të interesuar se të gjithë ju që ky kandidat apo kjo kandidate që do të emërohet prokurore përkohshme përgjithshme ta kaloj filtrin e vettingut dhe nëse këtë filtër nuk e kalon dot, pa diskutim që do të mbahet përgjegjësia. Çfarë do bëni pastaj? Nëse është ngritur Këshilli i Lartë i Prokurorisë, do të përsërisim të njëjtën procedurë. Kupton që e kupton që po lozhni me qytetarët? Është, nuk është lodh, nuk është fare të lozhësh. Kjo është të zbatosh ligjin të jesh përgjegjës. Juve ju duhet të lexojeni nenën 109 prokurori përkohshëm që ta emëroni ju. Po, e duam prokurorin e përkohshëm që të trajnojë më mirë prokurorët, që të caktojë se kur i mbaron mandati një prokurori që del në pension, që të vlerësojë deri në 2016 dhe vërteton në mbarimin e mandatit të kujdesit pension dhe kush largohet. Këto janë kompetenca e prokurorit të sigurimit shoqërore. Dhe janë të shkruara në ligjin e statusit për gjyqtarin dhe prokurorin ku thuhet qartë derisa të ngrihet Këshilli i Lartë i Prokurorisë, sot do jetë akti fundit i komedisë majorancës, besojmë që do të rriqe nga kjo vendimmarrje, jam vetë të bindur që është e paligjshme, është jo kushtetuese, jo e përcaktuar mirë, janë në kushtet flagrante të kësaj vendimmarrje, komisioni, as vetë zdinë si, as vetë nuk e dinë si do sillet, unë besoj që do t'i thrasin, jo, në regullata nuk janë. Jo, me ata kanë vetëm votën, po? Vetëm numrin 71, nga cilët Ka dhe deputet këtyre që do votojnë, kanë dhe dosjet sot në prokurori dhe janë konflikt të pastër interesi ata që do votojnë nesër nga 71 deputetët e Partisë Socialiste, por këtyre ju intereson e kanë ndarë dhe ju intereson një prokurori përgjithshëm i emëruar nga këta. Unë shpresoj ti thrasin arsyes. Ti thrasin arsyes së kushtetutës. Është i kushtetutës së fundmi në 20 korrik e votuar nga 120 deputetë. Dhe kësaj kushtetute duhet të qëndrojmë sa e marrveshje, duhet të qëndrojmë kësaj këtyre parimeve kushtetuese të votuara me 120 deputetë. Dhe unë vazhdoj ta përsëris dhe vazhdoj ta besoj që kjo majorancë do të rriqet nga kjo vendimmarrje pa krye dhe totalisht totalisht qorre, të themi. Keri ndërmend të rriqeni zonë? Ne po zbatojmë ligjin. Jemi në përputhje të plotë, në detyrat ja kam thënë dhe në studio tjera që ne këtu nuk është se po përdorim ndonjë privilegj apo ndonjë të drejtë, ne thjesht po zbatojmë detyrim ligjor. Siç e tha thirrja zonja Dhurata dhe unë shpresoj që opozita di me këmbë tokë, me mendimin e gjithë ekspertëve, më të mirë të këtij vendi dhe ekspertëve të misioneve ndërkombëtare të BE-s dhe të OPDAT-it, sepse nuk mund të jemi të gjithë në gabim dhe ju të jeni drejt dhe unë shpresoj në të mirë të procesit, jeni ende në kohë. Është mirë edhe për Shqipërinë, jo për postën e prokurorit përgjithshëm, është mirë për shqiptarët, që ne tulemi bashkë dhe këta të shtatë që i kemi dëgjuar sot, t'i vlerësojmë së bashku në mbledhjen e komisionit, dhe pse jo, ta kemi një konsensus lidhje me këtë çështje. Ka patur sot profesorë se ne nuk pranojmë zgjidhje që zgjat mandatin e prokurorit të përgjithshëm në detyrë, se këtë nuk e parashikon ligji dhe për këtë arsye ne jemi të bindur që vetëm të veprojmë sipas ligjit. Do bëj një pyetje më politike se duket që misionet ndërkombëtare më shumë tek ky merak e kanë patur, pra largimi i Adriatic Lallës se sa më shumë se kush do vi. Misione ndërkombëtare janë misione ekspertize dhe kanë dhënë opinione profesionale, nuk kanë dhënë opinione politike, të mos i ngatarrojmë, sepse janë misione apolitike të Bashkimit Evropian dhe të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Janë jurist, ish gjyqtar, ish prokuror, janë njerëz që dhe në vendet e tyre s'kan lidhje me politikën. Këtu kanë qenë me ne, bashkautor, opozit, në kushtet kur është bërë reforma drejtësi, na kanë asistuar në kuadrin e shkruarjes, mendimit, konceptimit, edhe po na mbështesin me zbatimin e reformës në drejtësi,
Dhe ata kanë dhënë mendim mbi ligjet, mbi nenet dhe dispozitat ligjore që sot rregullojnë çështjen. E kërkuat ju? Po, ja u kërkuam ne, pa diskutim. Po pse s'e kërkuat dhe ju gjykatës kushtetuese për shkakun? Se është një pyetje që është edhe për PD-n. Gjykatë kushtetuese? Jo, gjykata PD-ja është në konflikt. Tu jemi në një konflikt. Nuk ka një konflikt. Zera, ne nuk mendojmë që jemi në një konflikt. Gjykata kushtetuese vjen në lidhje me procedurat caktuara, po i hapëm këtë diskutim, do na duhet një orë tjetër emision. Ne si mazhorancë po zbatojmë ligjin. Ne nuk kemi asnjë paqartësi për zbatimin e ligjit, po zbatojmë direkt ato pa interpretime siç po bën opozita. Nuk po shkelim kushtetutën, po bëjmë një proces transparent, ja kemi bërë të njohur publikut gjithçka që ne po bëjmë, do vazhdojmë ta bëjmë deri në fund. Shpresoj shumë që dhe opozita të bashkohet në këtë proces, ashtu e thash edhe një herë në të mirë të shqiptarëve dhe të Shqipërisë, jo në të mirë të partive politike. Shikoni një herë te ngjyrës partiake. Shikoni një herë për interesin e shqiptarëve. Kështu keni deklaruar edhe kur u bë reforma në drejtësinë e vitit, ju thonim pastim është e paligjshme, është unë mendoj që jeni shumë dakord për këtë që ne po bëjmë në NZ, por para kamerave. Jo, ju e dini që ju doni se kemi fare, nëse kemi fare kompleks, ju e dini në 2 vite me reformën e drejtësisë, që fal ekspertizës tonë, usoll ndryshimet kushtetuese usoll në NATO, në skenë të ligjit, në qoftë se do të vepronim me mosveprim. Pra në qëfëse nësë do të bënim këtë që po bëjmë, ne do të ishim shkelet në një 109 dispozitës jo, në lëndarë. Jo, më qartë që fa ka ndodhur, dhe është, kjo është një... Ju keni vënë në lëvizje komisionin e ligjeve, jashtë çdo procedure. Ju keni thyer kushtetutën, jashtë çdo procedure. Ju keni fënuar rënd procesin e vetingut që ka 2 vite, dhe reformën në drejtësi në 2 vite. Kur përfundon? Po këta, do e vendosin, ju këtën s'ka nësë gjithë shkruar. Komisioni ligjeve, nesër seanca plenare, rendi disu saktuar, kështu që nesër nuk besoj se komisioni do të ketë do të mundësi të mblidhet në mbledhje për shqyrtimin e kandidaturave. Ndoshta ditët në 3. Ata kanë vendimarrjen shaqe Denis. Shumë shpejt. Po brenda vitit 3 kemi prokurorin e ri përgjithshëm? Besoj se po. Pa të diskutim, po ne prandaj po i ndjekim hapat njëri pas tjetrit në mënyrë që këtë vakancë të krijuar ta plotësojmë siç na detyron ligji. Okej. Duket sikur dhe vendimarrjen e kanë shaqe. Asgjë s'është e shkruar, asgjë s'është e përcaktuar. Hajde mblidhemi, do mblidhemi nesër thotë të shikojmë. U mblodhëm sot dhe i dëgjuam. U mblodhëm në një ditë tjetër dhe ne kërkuam konsulta. Asgjë s'keni shkruar, asgjë dëshmitare. Jo, kur jemi ne sigurisht që jo. Sigurisht, po mbledhja e komisionit ligjeve për shqyrtimin e kandidaturave si një tim. Hajde ju vetë mblidheni. Vetë kërkoni interpretim, vetë mblidheni, vetë vendosni. Diskutimi i dëgjesave publike sot, mos më thuaj që s'ju ka ardhur si njoftim. Dëgjesat publike sot. Si ishte kjo puna? Ajo ka ardhur si njoftim. Çfarë do të thonë kjo? Se me çfarë thua? Se mendoni që edhe mos edhe në sistemin elektronik të njoftimit të emailit do të ndani për gjysmë njoftime? Sigurisht që ke gjetur drejt komisioni ligjeve. Zonja Durata. Nuk kishte se ka moral çdo vendimarrje. Të gjithë antarët e komisionit ligjeve, njoftohemi për rendin e ditës. Po pse ju tha jeni që s'ka marrë njoftim? Jo, më nuk është kaq thjesht ajo. Do mbledheni fshatshe. Nuk njoftohet që s'ka marrë njoftim. Ne me mbledhja e vitit me dihet plot u morëm pjesë. Do njoftohani dhe ju nuk kërkeni. Ne nuk erdhëm në farsën tuaj me vendiet plot juridike dhe politike. Vendet është ju njoftojt merrni pjesë. Edhe sot ishit të njoftuar. Madje ne nuk marrim pjesë në farsën tuaj. Në farsën tuaj ne nuk marrim pjesë. Ajo ishte propaganda e radhës dhe farsa e radhës. Sepse ne është shumë e thjeshtë për ta kuptuar. Ne ju menduat që ne do vim 15 minuta me vonesë. Zonja Çupi, mori njëri në ato 15 minutë kot të kryesit. Jo, mua s'më ka marr as sekretaria e fondit pa diskutim, ka komunikuar. Është shumë e thjeshtë për ta kuptuar sa pa vlerë. Sa pa vlerë. Prokurori i përgjithshëm për politikën vetëm nga kjo shërnaj që kanë dy zonjat. Jo, s'është pa vlerë prokurori i përgjithshëm. Jo, se sot me letra është kancelar ai. Po në realitet, në realitetin shqiptar përgojë përgjishëm është shumë e rëndësishëm. Një rëndësishëm, titullar e institucionit është shumë e rëndësishëm, është shumë e rëndësishëm dhe... Ta minimizojnë. Fatkesia, fatkesia është që po kalon një përgojër i përkoshëm pa veting. Do ishe kretë normale me veting, Adriatik Lalla di dhe vetë që ka marrë mandatin. Pa diskutim. Jo, e di. Jo, e di. E vetë me arsye që ai nuk po e le zyren, dikush është, që nëse pas nesër mos e përçdojnë qytetësmen se shpërdorin detyrë vetëm për këtë. Ai di vazhdon të shkojë në shkollë zyrë ka shku dhe sot ka shku dhe dhe ka shku dhe ka firmosur, qëfar ka firmosur? Ka pasur mjath procedura përgjimesh këto ditë. Zhdo me thënë, firmos për përgjime akoma Adriatik Lalla? Ai është prokuror, se s'ka tjetë, se zëvëndës prokuror s'ka. Êshtë në detyrë, ai nuk mund të bërë. Dhe nuk ka bërë shkelje ligjore për këtë pikë dhe deputetja di shumë mirë, se zëvëndës prokuror përgjishëm s'ka. Prokurori çështjes nuk ka në zyrë pajisje që të përgjojt,
kanë prokurori të përgjithshme, e cila autorizon prokurorin e përgjithshëm. Këto veprime hetimore sot i kryen prokurori çështjes. Po si kryen prokurori çështjes hetimin me. E di shumë mirë se janë juristë të gjithë, se çfarë pasoja shka kur kompetencat kanë mbaruar. Kur zyra përgjime? Tashi nuk do të detajeve teknike se po flasim. Po më kish realitet. A kishë më radhë apo do vetohet apo jo? Ai që do të zgjidhet pa diskutim. Jo, do të ishte shumë mirë të ishte vetu. Tani edhe do vetohet, po inshallah nuk rri gjatë. Inshallah nuk rri gjatë. Inshallah nuk rri gjatë, po bot ligje për të kaluar vetik në gjithë. Kurse tash i pora ishin një pavetu, do rabeni një pavetu. Po jo mos ishte këtu, po ishte këtu morali i ligjit. Do vetohet mos interesi joni para të vetohet. Po s'është interesi ju, se po ishte interesi ju, ju sot patët 7 kandidat nuk pyetët asnjë për pasurinë. Nuk keni interes ju këtë. Nuk keni interes. 15 deputet nuk e di se sa ishit, nuk pyetët asnjë për pasurinë. Ç'a interesi keni ju? Sepse kuj gjithë problemi që ka korrupsioni është pasuria. Çështja e tyre është të emërojnë një prokuror të tyre, kaq se mos i ngatarroni çështjet. Çfarë çështje po ngatarron? Çfarë çështje po ngatarron? Po i konfundoni procedurat edhe nocionet. Po çfarë çfarë nocione? Po çfarë është korrupsioni? Çështja e pasurisë. Çfarë është korrupsioni? Është çështje objekt shqiptimi nga organet e vetingut, nga organet e vetingut, nuk e bëmë vëndit e vetingut. Po që fa vëndit e vetingut, anë profesionale, anë monetare, kontakte me botën e krimit, këto treja ka. Edhe pasurit bëmë vetingut, është pjesë pasuria e gjyqtarit dhe prokurorit, është një nga tre kriteret e profesionale, monetare dhe kontakte me prokurorin. Po pra, profesionale, monetare, kontakte me botën e krimit. Ne nuk mund të marrim rolin e komisioneve të vetingut. A, ju me si intereson pasuria, ju me intereson diki lau. Nuk po them, kësë dhe ju më kështë të përmoni fjallët që unë po them. Nuk ju thash këtë. Po ju e një deputet, as kush, as ju, as njën ka kolegë dhe ju s'pyti as këtë për pasurin. Po nuk mund të pyesim ne për pasurin, po që ne nuk jemi, ne nuk mund dhe të jemi organet kompetente për këtë. A i kanë civil, nuk i plëcon. Në që se do të lasësh me këtë gju që ti fletë dhe unë duat të të përgjigjem dhe ti s'më lë. Nuk ka nevojë për pasurit se bëni gazetari. Ne si pasigjit, të gjë duhet bënim, sa i takon vetingut të kandidatit, pa diskutim që është në objekt pune për të shqyrtuar me përpërsi nga organet e vetingut. Fitusit, jo kandidatit. Se kandidati e bëja. Kandidati fitus këtë do të bëj. Ligji nuk e ka detyrim të abësh për para dhe e shpjegova pak më para. Nuk është i vetë me ky rast, kemi dhe rast të tjera kur dhin pra nga këto organet e tjera kandidatura, që si janë pjesë e vetingut, si janë pjesë subjekte të posaçme për vetingun, dhe vetohen me përpërsi nga organet e vetingut. Po ti sot ke organe të krijuara posaçërisë me ligj për të bërë vetingun. Nuk mund të bëj kuvendi vetingun, nuk mundet sepse kështu i bie shkelin pastaj pavarësi nga atyre organeve që kanë me kompetencë të paragjykojmë. Edhe unë si ju, si qytetar, i dëgjoj pasurit, e kuptoj se si lëvizit. Klodi e keni gabim, Klodi. Klodi e keni gabim dhe duhet i shërri një bastë dhe duhet i frisë një arsyes, Klodi. Do shqyrtoj, do shorë në bastë të dokumentave në mbledhje në komisionit të ligjeve, se qëfar dokumentash më ka vënë në dispozicion sekretaria, ato që kanë dorëzuar kandidatët, qëfar kanë sjellë LDKP-ja, në gjithë institucionet e tjera, të cilave i është kërkuar informacion dhe që e ka detyrë kuvendin në shumë procese kur emëron titullar, jo vetëm në këtë rast, dhe në bazë të tyre, do të kem bindjen time, ashtu si anëtarët e tjerë të komisionit. Po kurse si, ai që do të emërohet, nuk do t'i shpëtoj vetingut. Është detyrim për të, për ta kaluar. Faleminderit, zonja Bushka, po, për ta mbyllur zonja Çupi? Unë vazhdoj për ta mbyllur ajo qëfar dhe insistoj, kam insistuar, kanë insistuar gjithë deputetët e Partisë Demokratike, kanë insistuar zoti Basha dhe gjithë opozita, këta kemi një majorancë që janë në shkeljet flagrante të pushtetutës, që janë në shkeljet parimit të barazimit të pushteteve, këta kanë bashkuar pushtetin legislativ, gjyqësor, ekzekutiv dhe ligjvënës të gjitha në një, duan të emërojnë atë prokurorin e përgjithshëm, ju duhet prokurorin e përgjithshëm, dhe nuk po shikojnë, nuk po ju shikojnë më dritë sy, pra asë një lojë procedure. Janë në shkelje flagrante të mbledhjes procedurat të mbledhjes komisionit të ligjeve, nuk e ka thirrur as kush komisionin e ligjeve, vetë janë thirrur, kanë shpallur procedurat, nuk dinë si do t'i shpallin fitusit, nuk dinë sot çfarë t'ju kërkoni natyre, sot thonë, sot do vetohet, vetingu nuk është atribut i majorancës, por vetingu është atribut i strukturave të reformës drejtësi dhe vetingu që duhet jenë pamvarura nga të pushtet, që që shpresoj t'i thrasin arsyes ligjore dhe t'vin me këmë tokë
të thrasin arsyes, të bëjë një proces të rregullt, sepse prokurori i përgjithshëm është një shërbim publik për gjithë vendin. Nuk është shërbim publik për dy dosje apo për dy dosje. Nesër do merrni pjesë seancë apo mund të edhe të largoni në varësi të Nesër ne ka ligje, sigurisht do kemi do marrim pjesë në Nuk keni ndonjë vendimarrje për bojkotuar. Patjetër do diskutojmë për rendin e ditës. Nesër nuk është çështja e prokurorit në dinin time, patjetër që do diskutojmë për çështjen e prokurorit dhe për çfarë ka rendi ditës. Ok, ju falenderoj zonja Çupi, falenderoj zonjën Bushka, e di që keni, ka qenë një ditë e lodhshme për ju. Ndërko, për të mbyllur me kolegun Rusta, Arsen, është folur në media për këtë çështjen e Katanjes, ka diçka reale, konkrete, ka nisur procedimin ndaj Sajmir Tahirit në Katanje nga drejtësia italiane, nga ato që ne kemi? Të paktën, ky situacion nuk mund t'jap një informacion nëse ka nisur apo jo një hetim ndaj një personi, ka një procedurë nëse është person i cili ka dieni për rrethanat e hetimit, është i pandehur apo person ndaj cili kryen hetime, vetë zotëria e tij apo avokati i tij mund ta marrë, edhe media si interesuar mund ta marrë. Ajo çka kemi parë sot nuk tregon dhe nuk fakton që ndaj zotëria e tij ka një hetim nisur në Katania. Nëse ka kërkuar, se ka një diskurs që ka kërkuar palja shqiptare, nuk mund kërkoj një autoritetit huaj të nisë hetim për një shtetas vetin dhe kur e ka aty se mund të nisë vet, dhe pse akti apo krimi mund jetë kryer diku jashtë vendit, po për më tepër kemi edhe një transferim të këtij procedimi penal i cili është njëkohësisht dhe në Katania dhe në Shqipëri ku është regjistruar. Për një tjetër vepër penale mund të regjistrohen dy herë, por të paktën deri më tani, të gjitha dhënat thonë që ndaj Sajmir Tahirit në prokurinë e Katanias nuk ka një regjistrim procedimi penal siç ka këtu të bashkangjitur me atë të Habilajve dhe personat tjerë, proceduralisht flasim gjithmonë. Ka një dyshim mbi dokumentin e dalë në media dhe të prezantuar nga zotëria Tahiri në 24 tetor, mos gaboj. Po ti shikosh me imësi ato dhe kush njeh raportet me agjencitë e zbatimit të ligjit në Itali, ato janë vula origjinale të prokurorisë Katanias dhe nga mënyra si janë vendosur, është deklaratë, është nulla osta, ka apo s'ka vërtetësi. Të leta sjerojnë, por deri më tani, për llogarit drejtësisë shqiptare, nuk ka asnjë kërkesë që të regjistrohet hetim ndaj Sajmir Tahirit në Itali, sepse e ka regjistruar këtu ata. E qartë. Sajmir Tahiri po jetohet në Shqipëri, pra deri tani nuk ka informacione nëse po jeton apo jo dhe prokuroria e Katanias. Falenderoj Arsene dhe gjithë të shikuesit. Do doja vetëm një të fundit, për të kthyer edhe një herë me deputetën e Partisë Socialiste. Deputete e ka civit aty, mjafton të i risho dhe njëherë, të paktën nuk mund them më shumë se sa gjysma, por një pjesë e mirë atyre kandidatëve aty, nuk mund them se kanë ardhë kotë, kanë ardhë sepse ata janë karrierist, një pjesë e tyre, por nuk i plotësojnë kushtet, nuk kanë gradë shkencore, nuk kanë 15 vite, dhe gara nga 7 do të shkoj tek 3, mos them që tek 2, po do të shkoj ke 3 dhe fitusi emrat që kanë dalë publikë, që janë kuotur, nuk janë kotë. Ok, faleminderit, ke diçka për të thënë? Mos e paraqyton. Jo, se paraqykoj. I keni civit aty mund t'i hapni, ti lexoj shumë thjesht. Nuk ka 15 vite pune. Nuk ka, nuk ka magjistratë. Nuk i kanë, do skualifikohen. Nëse i kanë, do të vazhdojnë. Po ju ngeli një çdo boni, do çoni një. Do ta shohim. Do ta shohim. Apo jo, po kjo do të kishte rregull. Se po po ngeli një kohë që bëjmë votim pastaj. Jo, do ta shohim. Do të paraqykoni. Jo, si paraqykoj më një njoft këta. Një njoft për ditë. Nuk mund ta paraqykoni vendimarrjen e parë. Unë paraqykoj vendimarrjen, unë njoft personazhe. Nuk kam 15 vite eksperiencë pjesa më e madhe aty, nuk kam doktor shkencash. Nuk është e vërtetë që pjesa më e madhe atyre nuk i plotësojnë kriteret. Të paktën aspektet ligjore formale, unë i kam parë, unë jam juriste. Po, sa i plotësojnë? Dhe, i plotësojnë 2. Më shumë se gjysma i plotësojnë. I plotësojnë 2. Më shumë se gjysma pra. I plotësojnë 2 se 7 janë. Më shumë se gjysma i plotësojnë. Më shumë se gjysma është janë 4. Arsen, jo, nuk janë 4, zonja di shumë mirë, por gjithsesi inshallah të përfundon një në parlament. Okej, të falenderoj gjithsesi. Media në fakt duhet bëj punën e vet edhe në këtë raport, të hetoj, të shoh çdo kandidat në mënyrë që edhe publiku të jetë sa më i qartë. Edhe një faleminderit të gjithë pranishmëve dhe ju të nderuar teleshikues që na ndoqët. Ne do të ritakohemi me një tjetër temë. Shpresojmë mos jetë kjo tema, nëse do ketë ndonjë gjë të veçantë ditën e premte në orën 21:05. Deri atëherë natën e mirë dhe mirupafshim.